Të burgosurit në qendrat korrektuese të Kosovës tashmë ka nisur kërkesat e tyre për të përfituar nga falja presidenciale. Ata janë njoftuar zyrtarisht nga shërbimi korrektues që të bëjnë gati dokumentacionet e nevojshme që atyre u duhen dorëzuar tek zyra e presidentit në këmbim të lirisë së tyre. Ministria e Drejtësisë i ka konfirmuar televizionit se të burgosurit tashmë ka nisur kërkesat për të përfituar nga falja, të cilat do të shërtohen për muajin shkurt, saktësisht për vjetorin e 9 të pavarësisë. Shërbimi korrektues i Kosovës që nga viti 2009 për nder të përvjetorit të pavarësisë së Republikës së Kosovës ju jep rastin të gjithë të burgosurve atyre që i plotësojnë kriteret mundësinë për të paraqitur kërkesat për falje. Edhe për përvjetorin në 9 të pavarësisë së Republikës së Kosovës me datë 17 shkurt 2017 ka filluar me procedurën e njoftimit të burgosurve në institucionet korrektuese për paraqitje të kërkesave për falje. Televizioni përkundër insistimit më shumë se 2 javor nuk ka arritur të marrë një përgjigje nga zyra e presidentit se sa persona do të përfitojnë nga falja. Falja e presidentit për të burgosurit përcaktohet me nenin 84 të Kushtetutës e që bazohet në ligjin për amnisti. Sipas këtij ligji janë rreth 60 vepra penale të cilat përfshihen në faljen e presidentit. Përzgjedhja e listave për personat e falur bëhet nga një rekomandim i shërbimit korrektues të Kosovës rreth sjelljeve të burgosurve në burg. Më pas ata kalojnë edhe në një filtr të komisionit që ka zyra e presidentit. Faljet e presidentëve Fatmir Sejdiu, ushtruesit të detyrës Jakub Krasniqit dhe Atifeti Jahjagës janë përcjellur me jo pak kritika. Ata janë kritikuar për numrin e madh të personave që kanë falur dhe vepra e persona jo meritor për faljen. Nga të dhëna të ndryshme del se Kosova fal më shumë të burgosur se të gjitha vendet e rajonit. Në vitin 2011 si ushtrues detyre i presidentit Jakub Krasniqi kishte dekretuar faljen e 103 të burgosurve, ndërsa presidenti e paraprak Fatmir Sejdiu me 2009 dhe 2010 kishte falur gjithsej 124 të burgosur. E Atifeti Jahjaga ishte treguar më dorë shtrënguar duke falur vetëm 15 të tillë.